Her pas here, media shqiptare është përfshirë në debate për origjinën e Voj Sava Kastriotit. Duke u bazuar tek pohimet e sjella nga autor, studiues apo hulumtues të ndryshëm, të rinj apo të vjetër, ka patur mendime se ajo vjen nga familja e Muzakajve. Po kështu, është situar lidhja familjare me generalin e njohur të Skënderbeut, Vranakontin, por edhe teza të tjera që e identifikojnë si të afërme të Lek Dukagjinit. Por përtej mendimeve për të qartësuar se cilës nga familjeve fisnike arbërore i përkiste nëna e Skënderbeut, më i fort ka qenë një tjetër debat publik. Disa autor kanë artikuluar qëndrimin se ajo ishte slave dhe jo arbërore, shka kanë gjallur reagimet forta dhe përplasje mendimesh. Por përse i gjithë ky debat për Voj Savën, nënën e Skënderbeut? Cilat janë të vërtetat e familjes së saj? Çfarë shkruajnë autorët e kohës? Ata serioz sigurisht. Ne do të përpiqemi të rikrijojmë historinë e Voj Sava Kastriotit, duke nisur hulumtimin ton nga zonat që mendohet se zotroheshin nga babai i saj. Mes veprave të shumta të botuara për jetën e Gjergj Kastriotit, vetëm pak autor serioz shkruajnë për nënën e tij. Ata janë Marin Barleti dhe Gjon Muzaka, veprat e cilve pa ndritën e botimit thuajse në të njëjtën periudhë, në fillimin e viteve 1500. Është Gjon Muzaka, i cili kushton vetëm dy fjalë, thotë e quhen Voj Sava Tribaldina, domethënë nga fisi i Trebalve, kurse Barleti nga anë e tij është më i shkoqur, si thua, jep të dhëna më tepër, dhe ai thotë që Voj Sava ishte bija e princit Trebalve, por në të njëjtën kohë sqaron që çfarë ishin Trebalët. Grua e këtij e kishte emrin Voj Sav, të cilën e bënin jo të padenjë për atë burr. Me një anë ati shumë fisnik, princi Tribalve. Me një anë tjetër bukuria, sjellja dhe shpirti sa i lartë për mbi natyrën e femrës. Vret mirë nga 3-4 pasazhet Barletit, që Barleti ka një lloj, si të thuash, antipatie për Tribalët, sepse thotë që këta ishin të fesë ortodokse. Mos harrojmë, Barleti ishte klerik katolik. Është fusha e pologut në Maqedoninë e sotme, apo ajo që sipas autorëve të kohës zotroi nga fisi i Tribalve, nga ku vinte nëna e Skënderbeut. Të njëjta të dhëna i sjellin qoftë Gjon Muzaka, Marin Barleti, por edhe Dimitër Frangu. Të tre ndajnë të njëjtin qëndrim se Voj Sava është vajza e princit të Tribalve, që pushtetin e shtrinte në të gjithë hapësira mes Tetovës e Gostivarit, të cilat dokumentohen t'i jetuar që në kohët më të lashta. Pologu historikisht i takon fisit i lirë të Dardanëve. Pra Shkupi ka qenë kryeqendra e Dardanisë, dhe Pologu deri te mali Bukoç në mes Gostivarit dhe Krçovës, aty është kufini i Dardanëve, prej aty fillon fisi i lirë i Penestëve me kryqitet Uskana deri në bregun e liçenit të Ohrit. Trebalët ishin një fis i vjetër, i kohëve antike, një fis që gjutarët kryesisht e cilësojnë një fis i liro thrak. Autor të lartë si Apiani, që jetoi mes shekullit të parë të dytë, por edhe Stefan Bizantini e mjaft të tjerë, i cilësojnë Tribalët si i lirë. Elementi që gjithë pranohet nga historianët e faktohet lehtësisht gjithkund në dokumenta, është se ky fis, Tribalët,
dokumentohen në këto troje shumë shekuj, para se slavët të nisnin dyndjet e njohurat të tyre. Pologu është jetuar nga ilirët, pastaj arbrorët, edhe sot 95% është shqiptar. Në mënyrë të vazhdueshme, shumë autorë më së shumti gjatë mes jetës kanë vijuar të përdorin për identifikimin e zonave apo hapësirave të ndryshme, emrat e vjetër të lashtësisë. Kjo, sipas vetë historianëve, ka shkaktuar shpesh konfuzion dhe përfundime jo pak herë të gabuara. Për shembull, fisi i tribalëve nuk mund të ishte as bullgar, as serb, sepse siç dëshmua më sipër, tribalët përmenden në këto territore disa shekuj para se dyndjet slave të ndodhnin. Vërtet bulgarët u vendosën në zonat e jetuara nga trakët, e po kështu slavët në ato të jetuara nga ilirët, por kjo nuk i bën as bulgarët trak e as serbët ilirë. Shiko, këtu është problemi që këto terma që vini nga antikiteti janë përdoru shpesherë në mënyrë të papërshtatshme dhe korrekte. Në dokumentat të ndryshme, të hulumtuar e publikuar nga vetë autorët slavë, mes të cilve Boban Petrescu, Ljubomir Stojanovic, Ivan Ivanov, Mihajlo Dinic, Milan Shuica e Merav, është arritur vetëm në përfundimin, se në shekullin e 14, të territore zotroheshin nga një princ i quajtur Gërgur Tribalda. Ky është rezultati i arritur nga kërkimet e tyre, por çfarë mund të kuptohet përmes tij? Edhe nuk mundemi të themi ne se Gërguri ka qenë sërb ose ka qenë Maqedon. Nuk mundemi të themi ne se Vujsava, që përmendet në të gjitha dokumentet e autorve shqiptar, po edhe autorve të huaj, Vujsava e bija e Gërgurit, se ka qenë slave. Pra, nuk mund të gjesh sot, ja të hecim në për Sërbi edhe Maqedoni, një emër i një sërbje me emrin Vojsava. Nuk mund të gjesh. Nuk mund të gjesh sot në të gjithë Maqedoni e Sërbi një emën të sërbit Gërgur me emrin Gërgur, ose një emën të Maqedoni me emrin Gërgur. Vojsava është e bija e Gërgurit dhe Gërguri e ka pas mbi emrin Tribalda. Dhe Kristofrashri me të drejtë thua se Tribalda lidhet me tribalet, fisi i lirë i tribalve, ose kryesore nuk mund të jetë mbi emër slav Tribalda e as Gërguri emër slav. Duke u bazuar te kjo tezë se Gërguri është baba i Vojsavës, historiani Hilmi Veliu ka artikuluar një fshat që sipas tij është qendra kryesore nga ku ka origjinën kjo familje arbërore. Fshati quhet Gurguric, dhe pavarësisht nëse kjo tezë është e saktë apo jo, ky vend është padyshim një ndër më të rëndësishmit e më të bukurit në të gjitha trojet shqiptare. Po shiko, fshati jun ka një histori të vjetër. Dhe si pasaj që dim ne, të më thonë të atonë pej kohave të lashtas nuk e nga shkrum diçka po diçka dokumentum, po këtu gjitha gjitha do thonë fshati quhet Gurguric si pas pozitës që është, dhe gjitha gjitha këtu është në gjuhën Shqipe, të më thonë këtu quhen vendet si për shemull Uri Shqipes apo diçka, po të më thonë fshati ka këtu ka pas kish, ka pas vareza krishtere, dhe sot popullësia është muslimane dhe shqiptare. Kërkime të mirë fillta as studim të historisë të këti vendbanimi, as ngërmime arkeologike nuk ka pasur dheri sot. Fajet duhet kërkuar në rëndë partë të institucionet cilët nuk janë interesuar për historinë e këti vendbanimi.
Para disa viteve, profesor Ilmi Veliu doli me një opinion se Vojsava, bia e Gërgurit, ka mundësi të jetë prej këtij vendbanimi, të popullata pat një emocion. Popullata ka prit deri në ditët e sotme, e besoj akoma është në pritje, profesorit ta dokumentoj këtë opinion të ti. Sikur të vërtetohet, dokumentohet këtë tes, do të jepte një vlerë tjetër, jo e them historisë se këti vendbanimi, po historisë se kësaj treve. Në këto maja ta ashpra, pak mbi supet e fshatit, gjëndet edhe një vënd që ende banorët e quajnë Kalaja, por për të cilën nuk dihet asgjë më shumë se sa kaq. As një gërmim apo hulumtim nuk është bërë. Çfarë kanë në të? Kur është ngritur kjo kala? Gjithçka mbetet pa përgjigje. Fusha e pologut shfaqet sërish mi paranesh. Tashmë do të ndjekim gjurmët e tezës së dytë për vendlindjen e Vojsava Tribalës apo Kastriotit. Ajo ndodhet vetëm pa kilometra më tej, mbi fshatin Gradec të komunës Vrapçisht. Nga ana e pozita geostrategjike të cilën do tëtë e ka pikrisht Draudakumi i Dikushët dhe Pologu i Mesjetës, pikrisht është ajo që këtu është ajo pika strategjike se tërë fushën e Pologut apo gropën e Pologut e kesin plan të dorës. Fshatra Macedonas, të themi drejten këtu, nuk ka pas, por ka pas popullat e cilat do tëtë ati këtu, të cilat i ka fut, mendoj Serbia, si punëtor, krahu, dhe me thana, apo të buqë në për fshatrat me familje. Jo, direkt të themi që fshatrë slav, këtu nuk ka pas. Pra ndet të thashone që në kohën e vjetër, në kohën e mesjetës, por edhe në kohën e re, nuk ka këtu në diçka shembul tona që sundojnë diçka slave. Këtu ngrihej dikur qyteti i lasht i Draudakum, i cili përmendet ka mjaft autor. Për shkak të pozitës gjeografike, kjo qendër është rrethuar, djegur e shkatruar disa herë, përfshirë edhe periudhën mesjetare, nga Frederik Barbarossa më parë e Stefan Nemanja më pas, pa harruar periudhën e Stefan Dushanit, që në shekullin e 14 mboli në Trojet Arbërore, jo vetëm vdekje, por edhe konvertime masive, qoftë në trajtën fetare, ashtu edhe në ato të emrave. E megjithatë, identitetin e këtyre territoreve e pati të pamundur ta ndryshonte. Rënojat e Draudakum sot janë shumë pak të dukshme. Në fakt, këtu vendoset teza tjetër, ajo më e rëndësishme për vendlindjen e Vojsavës, nënës së Gjergj Kastriotit, Skënderbeut. Poshtmi kemi fushën e Pologut. Këtu është i vendosur një qytet i lashtë që nga periudha ilire e që ka vazhduar më pas të jetë një qendër e rëndësishme edhe në mesjet. Një qytet që mbart vërtet enigma të shumta. Po. Edhe atë i bindur se këtu për arsye se nuk kemi ndonjë kala tjetër të mesjetës, e cila do të thotë e ka këtë pozitë geostrategjike dhe nuk kam lexuar dikund shembull që të thotë se Vojsava Kastrioti është nga ndonjë vend tjetër. Pse? Për arsye se Pologu pikrisht është kjo dhe qendra e Pologut nuk ka qenë aq shumë Gostivari dhe Tetova, domethënë të them kështu, Drakumbi dhe Oajnumbi sa ka qenë pozita strategjike domethënë me Draudakum. Në rrugtimet e tyre në këto zona, autorë të ndryshëm kanë lënë pjesë të shkruara. Gjeografi arabe Alidriz në shekullin e 12 e quan Pologun një vend shumë të bukur, që gjendej një ditë larg rrugtim nga shkupi i lashtë i kohës. Po kështu zona përmendet edhe nga Marin Barleti, ndërsa vetë dokumentat serbe të mesjetës flasin për fshatrat e Arbanazve,
siç njëheshi prej tyre në atë kohë, arbërorët. Vazhdimësia është e qartë, jo vetëm në planin arkeologjik, por edhe atë dokumentar. Është kjo arsyeja që të vërtetat e këtyre zonave janë përpjekur gjithmonë të mbyllin. Gërmim arkeologjike asnjëherë nuk ka pas në këto troje. U jam mundu, dhe me thanë që me dy shtetet tona, faktikisht tash Kosovën dhe Shqipërinë, që të bëjmë ndonjë gërmim arkeologjik pikrisht dhe pikrisht në këtë vend, për arsye se ende ka mbeturina të kulturës materiale, të cilat realisht mund të bëjnë ndryshimin e historisë. Një grush gërmimesh arkeologjike janë bërë në këtë vend gjatë viteve 1987-1988. Kjo sepse arkeologët serb mendonin se këtu mund të gjenin vendprerje të popullatës slave. Në fakt rezultoi krejt e kundërta, dhe ashtu siç ishte e natyrshme të ndodhte, varret i përkisnin kulturës iliro-arbërore, qoftë në periudhën e lashtësisë e më pas ato mesjetare. Nga këtu e mëtej, gjithçka u la në harresë. A ka qenë këtu vend banimi i Vojsavës? Kjo është e vështirë të thuhet. Fakt është se autoritetet jugoslave më parë dhe ato maqedone më pas i kanë penguar gjithmonë gërmimet arkeologjike. Sigurisht, kjo e ka një qëllim. Për shembull këtu, studiuesit që kanë punuar në këtë vend në periudha të izoluara tregojnë se ngrihej kisha e këtij vend banimit lashtë. Sot nuk ka asnjë gjurm, sepse gjithçka e këtushme është kërkuar të shkatrohet. Pra fakti që fusha e pologut ka qenë gjithmonë e jetuar nga ilirët, arbërorët e më pas sot shqiptarët, është një element i dokumentuar. Sigurisht, kjo masë popullsie nuk mund të kishte në krye një princ të huaj. Pra Gërguri, që përmendet me këtë emër si baba i Vojsavës, edhe këtu në Gradec, në zonën mes Tetovës e Gostivarit, ka qenë padyshim arbëror. Unë kam shkuar dhe poetin në Gjevaj Spaju në Macedoni, në fshatin që mendohet që ka lindur Vojsava. E më kujtohet që poeti më ndjeshëm, më lirikë, ky Gjevajiri, ishte një lule i quajtur Vojsa. Dhe i bëri një poezi, Vojsa nga emri Vojsava. Pa ajo që më bëri përshtypje është se këto ishin zona të mirëfillta që trashëgonin popullsi ilire e shqiptare deri në ditën e sotme. Po Tetova sot, a nuk është një krye qendre e shqiptarëve? Ë? Kjo është apo s'është? Është njësoj si të themi që shqiptarët që kanë lindur në Tetovë janë gjithë slavë. Pse janë slavë? Nëse do të ishte ndryshe, përse asnjë nga autorët që kanë shkruar për Vojsavën nuk i ka vënë rëndësi etnisë së saj? A ka diçka tjetër që mund të jetë ruajtur nga familja? Pikërisht për këtë, kontaktuam një nga pasuesit e kastriotëve në Itali, që shteti shqiptar i njeh zyrtarisht si pjesë e gëzimeve të familjes së Skënderbeut. Ne kemi njohur gjithmonë prej ardhjen tonë shqiptare. Nuk kemi patur asnjëherë dyshime për këtë çështje. Është e qartë në të gjitha dokumentat që ekzistojnë nga ajo kohë, dokumentat zyrtare me të cilat përfaqësohej dhe shprehej Gjergji, se ai ishte shqiptar dhe njihej gjithkund si shqiptar. Po kështu edhe familja e tij. Pra për ne nuk ka qenë kurrë në diskutim se çfarë jemi, sepse dim që jemi shqiptarë. Dell'appartenenza all'Albania.
sono fonti. Ka disa burime që flasin për prejardhjen serbe të Vojsavës. Por nëse do të ishte vërtet, për cilën arsye bashkosit, ata që qëndronin afër familjes dhe kanë shkruar për Skënderbeun, nuk do ta shprehnin hapur diçka të tillë. Në atë kohë, nuk ishte turp të ishte serb. Njëshin martesat që shkonin për tej kombeve dhe nuk ishte probleme për të deklaruar nëse Vojsava do të kishte qenë serbe. Askush nuk e ka thënë këtë. Askush nuk ka folur për këtë. Kan folur për Skënderbeun shqiptar. Kjo është e vërteta. Non lo hanno detto esplicitamente. Al di là di Marin Barletti che Përveç Marin Barletit, që siç të gjithë e dinë, thotë se Vojsava vinte nga familja Tribali, që kishte në krye prisin e Pologut, një zonë ku edhe sot jetojnë shqiptarët. Kemi edhe burimin e dytë, atë të Gjon Muzakës. Ky i fundit u vendos në Itali në të njëjtën kohë me familjen e Skënderbeut. Gjon Muzaka ndërtoi të gjithë gjeneologjinë e familjeve më të rëndësishme arborore të asaj kohe. Madje, ai flet edhe për martesat me serbët. Pra, nuk do ta kishte të vështirë të shkruante nëse Vojsava do të ishte serbe. Përse nuk e shkruajti? Aso kohe, nuk ekzistonte nacionalizmi dhe martesat kanë ndodhur. Shumë familje arborore, për shembull, kanë ardhur në Itali dhe janë kryqëzuar me fisnikat e këtushëm. Kjo ishte normale për kohën, por në rastin e Vojsavës nuk është thënë nga askush. Burimet e njohura të dokumentuara janë njëra anë, por a ka patur ndonjëherë në këtë degëzim të familjes së Kastriotëve në Itali një diskutim mbi prejardhjen serbe të Vojsavës? A është folur diçka mes pasuesve? Sepse sigurisht përbrenda familjes gjërat nuk do të mbaheshin të fsheta, sako nuk do të kishte patur arsye për paragjykime. No, ma come ti dicevo all'inizio, non Jo siç ju thash, nuk ka patur asnjëherë një diskutim të tillë në familjen tonë. Për ne historia ka qenë gjithmonë e qartë, siç shprehet edhe nga të gjitha burimet kryesore që kemi konsultuar e që mundet i konsultoj gjithkush në arkivat e ndryshme. Gjithmonë është folur për një Skënderbeu shqiptar, dhe ai vetë ndiej dhe deklaroi shqiptar. Pra nuk kemi marr kurrë me mendime të tilla. Non è una domanda che ci siamo mai posti. Por nëse të dhënat sipas historianëve dhe pasuesve të Kastriotëve na çojnë në këtë pikë, si u hodh teza slave për Vojsava Tribaldin? Në këtë aspekt them që ky është një debat i kotë dhe mund të them dhe ai që e hapi këtë debat, Oliver Schmidti, historiani i njohur i Skënderbeut, i cili ka bërë dhe një libër, po ka botuar dhe gjëra me vlerë për Skënderbeun dhe dokumenta me vlerë, ai e hapi këtë rrugë të, si thua, origjinës të dyshim të Skënderbeut, duke nisur nga ejema e tij, por duke shkuar dhe te vetë Skënderbeu. Vetë Oliver Schmidti është tërhequr nga kjo tezë në botimet e tij të fundit. Si mendon që teoria që arriti edhe ai Schmidti, një historian që dhe ka bërë një gjë, sidomos për sa i përket asaj që quhet historia venedikase, mund të ketë sukses me formulën pa kuptim, babaj slav, nëna slave, por Skënderbeu shqiptar. Nga si qysh, si mund të ketë një formulë të tillë? Oliver Schmidt pretendon se Vojsava vinte nga familja Brankovic, një tezë kjo e pambështetur, e që nuk shfaqet në asnjë të dhënë të besueshme dokumentare. Madje, ai shkon më tej, kur vetë Gjon Kastriotin, në veprën e shkruar prej tij, e emërton tinzisht Ivan Kastrioti. Ja, për shembull, Schmidti, cili nuk guxoi të futet i kësaj temës që ejema e Skënderbeut ishte se do ishte një, më fal që ta them, një mufke e madhe, apo jo, ishte serbe, etj. Por ai përhap tezën që kjo zona e Dibrës, apo jo, duke ardhur deri në zonën e Matit, malësia e Matit, po themi deri në Gurabardh, në shpinë të Tiranës, është një zonë, thot, me kulturë bizantino-slave. Dhe Skënderbeu ka lindur në këtë zonë me kulturë bizantino-slave. Që do të thot që Skënderbeu kulturalisht ishte bizantino-slav, nuk ishte shqiptar. Ashtu si shpohojnë historian serioz e qindra vepra të botuara, Skënderbeu e ka qartësuar më mirë drejt për drejt se kushdo identitetin e tij. Ajo vetëm e cilëson veten si epirot, pra jo slav,
por në këtë tjetër letër të shkruar prej ti, në rreshtin e 15, lexohet: Unë, Gjergj Kastrioti, Zoti Arbëris, pra Shqipëris. Autoriteti i Skënderbeut, ose i shqiptarësisë ty, e shumë herë më i fuqishëm se i princërve tjerë kohës. Skënderbeu ka shkruajt me dorën e tij letra, përveç se ja u ka diktuar sekretarëve të tij, ka shkruar dhe me dorën e tij letra që ruhen. Dhe ai thotë që e thotë shprehmish dhe me krenari madje. Madje ai ka një vetdije, do thosha një vetdije kombëtare të parakoshme për kohën. Shekullin e 15, ai thot, jep një bazë historike ndërgjegjes ti, kombëtare, dhe thot, ne jemi pasardhësit e Epirot, dhe thot, i thot princit të Tarentit, në 1462. Sa për shqiptarët e mi, ti nuk i një ata. Ne jemi trashëgimtar të Epirotve, që u dhanë për armik Romakve, Pirën. Dhe për çfar po fleti? Për Tarantinët e tu. Racë nevrike që është aftë vetëm për të peshkuar. Pati një polemik të ashpër, me shprej edhe të ashpëra, me princin e Tarentit Skënderbeu, dhe e thot këta. Dhe jo më kod, Barleti thot që Skënderbeu, kur fliste për Pirën, e përmënte Pirën e Pirit, vazhdimisht, e kishte herojin e ti. Dhe thoshte, Pirua im, Pirus meus, në latinisht. Pirua im, nuk thosh asë njerë Pirua, po Pirua im identifikoj me Pirun. Ai nuk thot jemi Slav, jemi Epirot. Kjo është një dalimi math me disë dy koncepteve etnike të saj kohë. Në shekullin e 17, më saktësisht në 1636, Frank Bardhi botoi veprën e tij apologjia e Skënderbeut, që ishte vesh të tjerash një kundërpërgjigje ndaj tezës së autorit Ivan Tomko, i cili e konsideron Gjergj Kastriotin slav. Ai ndërtonte një gjenealogji serbe të familjes së Kastriotëve, të pambështetur në asnjë dokument, çka u hodh lehtësisht poshtë përmes fakteve nga Frank Bardhi. Po jo vetëm ky, po dhe burimet slave më të hershme të shekullit të kohës Skënderbeut. Burimet slave janë analet serbe, të cilat janë botuar nga studiues serb serioze, që në shekullin e 19 e përshkruan e përcaktojnë Skënderbeun si albanaski, domethënë shqiptar, zot shqiptar. John Muzaka në gjenealogjinë e botuar prej tij na sjell detaje të tjera mjaft të rëndësishme. Ai zbulon se familja e tij, Muzakajt, kanë lidhje fisnore me Vojsavën, nënën e Gjergj Kastriotit. Madje më tej thekson se nëna e Vojsavës quhej Maria dhe jo Teodora, siç pretendojnë autorët të ndryshëm slav. E në fund, John Muzaka bën edhe një lidhje tjetër. Sipas tij, Vrana Konti, generali i Skënderbeut, identifikohej si markezi i Tribalve, çka do thotë se kishte një lidhje me Vojsava Tribalën. Këto të dhëna të John Muzakës na tregojnë një rrjet të ngatruar familjesh arbërore, që shpesh injorohet plotësisht, jo pa qëllim, nga autorët e huaj. Ka historian të huaj të cilët janë shumë të njohur. Steve Ransiman, për shembull, është historian i kryqëzatave. Prej 50 vjetësh mbahet historiani më i miri i kryqëzatave, i marrëdhënieve lindje perëndim në mesjet. Dhe ai se ka iden fare se ç'është Skënderbeu, megjithatë i lejon vetes, thotë Skënderbeu ka qenë një vasal i thjesht i kujt? I Gjergj Brankovicit. Gjergj Brankovici ishte askush në atë kohë. Në atë kohë Serbia ishte pushtuar dhe Gjergj Brankovici ishte nga vasalët më të rëndomt të sultan Mehmeti të dytë. Deformimet të tila nga autor të huaj nuk kanë munguar. Një pjesë janë të requr, ashtu si shka bërë edhe vetë Schmidt. Por ka të tjerë që kanë vijuar të artikulojnë teza që nuk kanë asnjë lidhje me të vërtetën. Sa i takon Gjergj Kastriotit dhe familjes së tij, jo vetëm slavët, por edhe grekët kanë tentuar gjithmonë ta tërheqin pas vetes. Secondo me si sta Sipas meje, studimet për Skënderbeun po instrumentalizohen shumë. Shikoj në faqe të ndryshme, në rrjete sociale apo studime, se qoftë grekët, qoftë serbët po kërkojnë prej vitesh e vitesh të pronësojnë identitetin e Skënderbeut. Ky është absolutisht një operacion përmes të cilit ata kërkojnë të japin më shumë madhështi të shkuarës së tyre, duke vjedhur historinë e vërtetë, që është edhe mbetet se Skënderbeu ishte shqiptar,
dhe gjithmonë do të jetë një pasuri e kombit shqiptar. Un patrimonio nazionale e di identità dell'Albania. Edhe këto historianët e huaj shpeshherë i qasen temave për historinë e Shqipëris, jo vetëm për Skënderbeun, me shumë lirshmëri, në një erë dhe fare pa djeni. Po ndodhë që pasaj të rrigjën. Vetëm 25 vëllime janë botuar nga arkivi i Venedikut me dokumente për Skënderbeun. Po dokumentet Vatikanit, po dokumentet Napolit, po dokumentet Milanos, po dokumentet Raguzës, apo jo, që janë me vjetra dosje të tjera, të cilët e nxjerrin këtë figurë në profilin e saj të plot. Sigurisht ulumtime në teren, duke i koordinuar me dokumentat e zbuluara, nuk janë bërë kur për Vojsava Tribaldin. Gjithçka i është lënë rrëfenjave dhe kërkimeve të paorganizuara zyrtarisht. Mjaft autor, duket se ka rënë në kurthin e deformimeve të ndryshme, dhe kjo do të vazhdoj të ndodhë, sa ko nuk do të japim përgjigje shteruese të gjitha pyetjeve të ngritura. Sigurisht është e nevojshme që studimet të tila të realizohen nga institucionet përkatëse, por kjo për fat keq nuk ka ndodhur. Madje, edhe për vetë Skënderbeun, studimet ne i kemi të pakta. Ne flasim e flasim, por historinë vazhdojnë të na e bëjnë të tjerët. Kjo është e vërteta, një e vërtet e dhimbshme. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.